Përshëndetje, shikues të KTV-s, po takohemi bashkë me edicionin më të ri të emisionit nga Gazë, sigurisht sot kemi një të ftuar tjetër. Është një personazh shumë i veçantë, është një koleg i imi në Koha Vizion, por një mik i imi para se gjithaq. Kemi diskutuar që një kohë të gjatë që dha i të jetë pjesë e këtij emisioni, faktikisht i kam bërë ftesë disa herë, por kam vendosur që të jetë pikrisht për këtë datë. Për një arsye të veçantë, sepse Lek Krasniqi sot feston ditëlindjen, shënon 33 vjetorin e lindjes. Kështu që krejt në fillim do të shkojmë që ta marrim dhe e pret një befasje e këndshme. Një befasje e vogël, por e këndshme. Po shkojmë sepse Leka është duke na pritur, ta gomi vetëm pas pak. Shumë uri me Lek. Më befasove se njëre thash edhe kjo ku gjatë bashkë për ditë lindje. Unë thash që i tregova dhe shikuesve që ka qenë pikrisht për këtë arsye që kemi që fakt kam vendos me qenë ti pjesë e ngazit, sepse pikrisht sot në datën tënde të lindjes transmetohet edhe ngazi. Te qëshorë, kjo një ditë madhe për mua. Unë për kërkoj falje që krahas krejt angazhimeve sigurisht që e ditë 33 vjetë ty. Bëllë shumë, vala Lek. Qa bëllë mirë, tamar. Une e di që sot është një ditë ngarkume për ty, edhe po du me të falenderu shumë që ke gjetë kohë mu shkput pak për neve. Kështu që të regom që shpëndirë, se është kjo pytja gjithmonë që shpëndirë një vit maj madhë. Një vit maj madhë në për fakt për ndinja shumë mirë. Natyrisht, nuk është ndonjë që për të cilën e mendoj kështut edhe si numër, po nuk është edhe që nuk e mendoj. Tani, se shka dish hatë them, ha, Adeline, edhe mendoj edhe se mendoj. Edhe mendoj edhe se mendoj. Po, e marrë me atë gjithmonë që 33, a i bërë atë 33, nuk i kam më 23, por, më, tani, larë në pëllës 23 ishë. Por edhe gjithmonë e shro me atë që u gëzova që i mriva edhe 33, edhe që ti mri 34, 5, 23, e 53, kështu që i gëzohem ditë lindjes, në përgjithësi gëzohem kur e kam ditë lindjen, se bëhet një përfundimi një vitit të cilin mendova të bëj atë që disha të bëj, edhe tani fillojnë edhe aspiratat të tjera ndoshta. Kështu që është rëndësishme, kështu në 32-shën i bërë ato që ke dashur mi bëj gjithmonë? Po, në përgjithësi po. I ke arritë, domethënë. Nuk është se ndoshta nuk kam shëtitur edhe më tepër, se që kam dashur. Jo, atë pjesë po të tregoju në që është enough. A nuk e arrin as njerë, a? Enough, jo, jo, djallosh. Jo, djallosh, bëllë ke urtu. Jo, Adeline, jo. Nuk më rina, jo, as njerë. Jo, kam edhe shumë. Sigurisht që kje dhe shumë, po. Veç pak të shënuim pak këtë moment me një telefonin lik. Selfie. Telefonin lik. Lik telefonin. Të shënuim këtë moment me një selfie. Me selfie dhe shi qëfa bëllë. Ja, shikoj e bëllin këti. Ake. Lik, përnojnë nga fillimisht, sepse e shënum këtë moment me një selfie, kështu që përnojnë nga te që kë detaj identifikohesh për selfie. Lik, nuk je para Adeline që po ma thu. Lik, ta bëj unfollow, pjot njerës ti nuk e ki pa një arsye, mbi shkrimin aty poshtë, sepse... Këtë hashtagën. Këtë hashtag unë nuk e ki pa qëllim, sepse po ashtu të kanë thonë shumë njerëz duke qenë shumë aktiv në rrjetet sociale, qoftë në një heng familjar, qoftë në një fest ditëlindje, qoftë në diçka tjetër, jetë ti për aktiv. Edhe nuk e kuptoj faktin qysh mrin gjithmonë mi kap momentet më të mira. Ku ti nuk dukesh mirë. Gjithmonë ankohesh. Lek pse? Si do qoftë janë momentet mira. Mirë, e para, unë fshehë tash nuk e bëj fotografi. Po, ti e pa që po bëj fotografi, tash të pëlqej, nuk pëlqej ti dil bugë. Jo, e tjetra, unë, për shembull selfin, unë e shoh si trendin e shekullit 21. Pra fotografi që mund ta bëjmë vetë, çdo kont. Edhe unë e marr me shumë spontanitet tër këtë për shkak se e mendoj që na janë kujtime.
edhe mundohëm që gjithmonë ta kem kujtimin me një selfie. Shkak se sot edhe teknologjia, pa, me qenë se na ofron, edhe e bëj stealth. Dhe dëshiroj ta kem një kujtim e ty tani këtu që jemi duke festuar dhe duke biseduar edhe gjithçka, po e bëjmë një selfie. Tak edhe e postoj. Kështu që... Nuk të bëm përshtypje fakte ose nuk merresh me atë që për dikë mund të jesh i tepërt në postimet që bëjmë? Mund të ma bëj unfollow, për këtë edhe është hashtag-u. Kujt i pengoj lirisht unfollow, e nuk është që nuk e shfrytëzoj këtë mundësi, se për shumë numrin aty, kohë mas kohë zvogljohet, për shembull, kur jam në një dasëm, si e fundit ashtë Edrini, i po ata 2930, më duke ta kështu dishka, e shkëra par 2928, e shkëra i pëse, se unë postoj fotografi në dasëmës Edrinit, edhe... Si me pasin e jotja. Po, dikujt ju kam bërë i bezdis shumë ndoshta, po nuk është problem jemi. Janë kujtimet e mija, është rjeti, është profili em, edhe unë postoj aty me ata që i kam, për shambull, ty, edhe të gjithë, kush ka qenë aty. Edhe jo vetëm ajo, jo vetëm në ahenjë, po më përgjithësi, kështu që në ahenjë më vjetë më tepër, të postoj edhe për shantë sakunisht, kër janë do asma të shtuneve, të djeleve, rjetet sociale të miqve, rjetet sociale të miqve të mi janë të mbushura vetëm me fotografitë e mia. Lekrezniqi, lekrezniqi shkojnë poshtë. Po, po. A ka qenë edhe ky kolegu jonë Naseri, më pa thënë, tha, ja, nesër, ja dalin fotografitë e dasmës, ta bëjam follow, pas nesër, ta kësaj follow. Ta që s'po shuasë që tjetër, vetë se fotografitë tua, duat shë edhe të tjerë. Shëm që ta shani mirë. A jeton një jetë që mandur lek? Jo, dhaq. Qka për ty është një jetë që mandur? E, po tashti, qka është për ty një jetë që mandur? Se, tash mundohem mës ta kem jetën kështu të që mandur. Në fakt, po, mund tjetë që mandur, po ju është frenuar. E, këtu është edhe dalimi kur i referohemi. Qka është një jetë që mandur dhe qka një është frenuar? Po, një jetë që mandur është që duhet pak ti gëzohemi më tepër të mirave që na ofron jeta. Edhe momentet e bukura të cilat i kemi ti përjetojmë, edhe por gjithmonë të dihet ajo masa që pastaj e këto dallimi pastaj më të shfrenuarën, që pastaj të mos na kalojë në shfrenim, dhe të kemi pasoja nga ajo çmenduri që e bëm të themi gjatë jetës apo nga një e marim parasysh edhe prinderit kur na thonë që mos bëj ndë një gjësët për të cilën do të pendohesh nesër, kështu që kjo për mua nuk kupton kufirin e qmenduris edhe të shfrenimit. Ka diçka për cilën je penduar? Ka, tashti, Adelin Lipa, diçka për cilën do të dilte një titull, Leka pendohet për në. Po, nuk e di. Mund të ndodhë që pendohem për ndonjë gjë që kam thënë që nuk është dashur ta them. Pendohem për shembull kur bëj ndonjë gjë e cila mund ta lëndoj diku që e dua. Pendohem, është kjo ndoshta edhe një shprehi që pendohem se i kam besuar dikujt që nuk duhet, por kjo faktikisht kjo na ndodh krejtë. Po, por kjo nuk duhet të jetë një pikë referuese për pendim. Nuk e di, pendim. Sepse themi të pak të në kemi mësu diçka prej asoj. Po, diri sa po vim të faza e mësimit, pastaj ta kuptojmë që mësuam, kjo ndjenja që po pendohemi edhe po mërzitemi me veten, po zgjata dhe po e bën të veten. Apo. Nuk është as pak e këndshme. Kur jeshim të tituj, tash një diçka që do të na jap të një tituj, titull Leka është penduar, por faktikisht gjithmonë ke qeni kujdesshëm në paraqitjet në publik. So është e vështirë me qenë kaq i kujdesshëm që mediat pak të në mos mu marrë qofë me jetën tonë private ose me atë për cilën vërtet do t'ishe pendu se ka dojnë. E po për këtë do t'isha pendua, nëse do t'isha bërë titull, diku, për shkak se nuk e di, unë nuk mendoj që duhet të bëjmë diçka sa për të bërë titull. Edhe si faktikisht çdo person publik është e pashmangshme të mos komentohesh edhe mos flitet, por je treguar shumë kujdesshëm në këtë pjesë. Po, jam treguar i kujdesshëm dhe me qëllim. Me qëllim mundohem që natyrën e punës që e kemi, edhe gjithçka që bëj, mundohem që të ketë një të mirë pasoj. Pra, çdo gjë që bëj, mundohem që ta ketë një, natyrisht nisem me qëllim të mirë, edhe që ta ketë efektin e mirë, pastaj qoftë në shoqërinë time të ngushtë, qoftë në
rrethin familjar apo edhe në shoqërinë në vendin ton ku jetojmë. Tani këtu ndërlidhet edhe vendi i punës me pra atë që bëjmë, me si jetojmë, por në përgjithësi jemi të këtij vendi edhe nuk mendoj që duhet të bëjmë diçka të jashtëzakonshme. Mendoj që duhet të fokusohemi që ta bëjmë këtë vend më mirë. E këtu unë jam, kështu që këtu jam i orientuar unë edhe sa i përket edhe kujdesit. Në jetën private, po jam shumë i kujdesshëm. Edhe nuk është se është duke ndodhë në të një gjë tani. E kjo mund të titull. Edhe në qysh ma qelë rrugën, të shumë më fitë. Lik, ne thamë kretë në fillim të emisionit edhe përmendëm që 33 vjetë. Po. Qka po pretë? Po pres, jo nuk po pres asë gjë në fakt. Kjo tja ma klishe dhe ma palidhje, qka po pres e kemë po moshën? Po, edhe kjo zakonisht po vjen ti, Adeline, ki po edhe në rjetet e mija sociale në përgjithësi, unë shumë i preferoj dasmat. Shumë edhe gëzohem, shumë kur dikush më fton, pavarësisht a e kam të ofert, apo të largët, unë shumë gëzohem që të shkej në dasmë, për shkak se është një fest që dikush po të ndëron të shkosh. Edhe unë tash premtoj që do t'jesh pjesë e dasmës ta. U, faleminderit, e pse a ka diçka të re? Jo, s'ka ku që të re, kur do që t'ha të re, ti ftesëm me që ki. Mirë, faleminderit. Jo, besa të ti vi edhe pa uftu. U, se e di që ti veç ki harru me mftu, se jo që nuk e dasht me mftu. O, lik! Edhe as ka rik nuk ka nevoj për mu, se une e po ndas, ma une vazhdimisht vetëm valzaj. Për shkak se me ndaj, që kur ftohet shoqëria, apo që fse është edhe familje, kur ftohet rinia, thiret për atmosferë. Ka kush ftohet për të ndëruar me prani, pra, mishë të ofërt, apo të themi familjarë të cilët janë më në moshë dhe ata dikur kanë vallëzuar me të madhe dhe tani preferojnë më tepër vetëm të shkojnë edhe t'i gëzojnë ati ahengu ku janë ftuar, që unë shkoj vetëm për dasëm. Po prapë nuk shfrenohem, Adelina, asë në dasëm nuk shfrenohem. E di se na e mbajmë na e në gjithmonë kur jemi në dasëma bashkë, po nuk shfrenohemi, po të përdojnë në një formë më ikë pak prej teme. Me më tregu që ti bën atmosferë në dasëm edhe me ikë pyqjes që ta bona. Pra, kur ka t'i shka tre, për mendoj? Kur? A jo, jo, s'ka dat, heq, verës, e di verës, e, këta e po, verës, dhe t'martohen verës, po cilën verë nuk e di, kështu që tash edhe për këto pytjet që mi bëjnë të gjithë, se kur ti tash, kur ti, se Adeline dhe mëshatarët e mija, po shoqënia në përgjithësi, po vrehet kjo nga vera në verë që po reduktohet numri dasmave ku poftohet. Shumica e shoqërisë edhe u martuan, kështu që tash hajde te ki rendin. Po, unë verës, e po cilën verë tash të shohim, cilën verë. Do të thotë për këtë verë mos me përgatit unë e diçka në fustanë, në diçka. Jo, sigur, për të leka jo. Jo, Lek ne jemi në Prishtinë. Po, e dim lek që diçka publike s'ka se s'kem qysh mos me marrë vesh, veç ideja është që bollë mondial, 33 vjetë, hajde, vaktin e kita është të kurën ato plakat, hajde djallë. O, u plakat e dhe të rejat, që ty? Kam haru kër i kom... 20 vjetë. Kam haru kër i kom ba 20 vjetë. Unë e kër i kom bush 20 vjetë, në vitin 2005, nuk ka qenë kjo këngë që ma ka identifiku moshën 20 vjeqare, po ka qenë e kënga e vaqe e zeljes. Sot jam 20 vjeq edhe jeta më thëret, të qesh të këndoj. Edhe më ndikaj fjalli janë tjetës, nuk pas në të gjithë shumë kohë, se 13 vjetë prej kur i kom bërë 20 vjetë, atë e linkë. Shumë, edhe koha po fluturën shumë shpejt. Kështë që po haron edhe kur i ke pasë 20, qaq dinamike, qaq gjona pëndodhin brenda kësoj periude. Lek, tash pëndalimi pak tek puna e përdetshme. Ka një kohë gjatë që je producent i programit mëngjesit. Programi mëngjesit vetëm pak ditë më parë i mbushi 6 vjetë. Emisioni sot më saksisht, se programi mëngjesit në kohë vizion ka qenë prej fillimit, prej themelimit televizionit, kështu që qysh është me punu, në program, me qenë koka faktikisht e programit mëngjesit në të dhe? Është, e para është knatësi. Pavarësisht nga arkesave që mund t'i kemi, sa i përket stresit të përditshmërisë të punës, apo natyrisht kjo niveli i përgjegjësisë, për shkak se tema që diskutohen në program të mëngjesit, apo të cilat trajtohen, qoftë në për
kronika, storje, jashtë ose në studio, ose në përgjithësi, janë të të gjitha sferave të jetës. Mm-hmm. Edhe çfarëdo që transmetojmë, apo çfarëdo që trajtojmë gjatë emisionit, është me përgjithësi, natyrisht. Kështu që gjithmonë jemi të kujdesshëm sa i përket asaj. Të jesh koka e një emisionit me ngjësit nuk do të thot asgjë, po që se nuk i kam gjëntyrë dhe trupet funksionale. Kështu që koka mund të jetë koka, mm-hmm. por vjen qafa e cila e këthën kokën nga të dojpë tjetë. Kjo është një thënje, sidomos e dinti këtë thënje, kjo është tash këtë këthën edhe të qiftet bashkëshortore, përshka këse buri është koka, ndërsa qafa është gruaja, kështu që qafa e këthën kokën nga të dojpë. në raportet bashkëshortore. Por të kthehemi tek programi i mëngjesit, po soti i mbushi 6 vjet. Edhe natyrisht në këto 6 vjet kemi pasur gjithçka. Kemi përjetuar gjithçka, edhe kemi pasur në përgjithësi edhe transformimet e misionit, ndonjë lëvizje të terminit, apo kështu ndryshim të skenografisë kemi pasur, ndryshim të imazhit, pra sa i përket edhe shpicave, kështu që, por në përgjithësi është ajo gjithmonë që është ajo fryma të cilën mundohemi ta mbajmë, e që është të sjellim me mëngjes disponim tek shikuesit tan, për shkak se cilido që mund të zgjohet nga gjumi me disponim apo jo, apo si mua që mundohet shpesh me ndonjë ëndër të keqe të zgjohet edhe pastaj deri sa marr veten. kështu që ne jemi ata që transmetojmë. Një gjë për shembull që e ke edhe ti, natyrisht, është që pavarësisht si mund të zgjohemi ne nga gjumi, më askujt nuk e intereson kjo në transmetim, kjo je njeriu më i lumtur në botë. Po, nuk lejojmë që të transmetohet, për shkak se tani të fillojmë të mirëmi secili me të lëshët që i kemi, atyre po na mbetet vëmendja veç aty edhe secili tash ti me vetat. Për këtë arsye mundohemi të transmetojmë sa më shumë një disponim që njerëzit të fillojnë ditën sa më mbar, sidomos në ditët e dimrit, Adeli, kur është term, edhe zgjohen, mezi që zgjohen, ne duhet të jemi të buzqeshur, të lumtur, të transmetojmë atë tek shikuesit. Kështu që natyrisht unë e Padrinin, Artianën, Dafinën edhe Norin, unë s'jam asgjë. Kështu që programi mëngjesit pra funksionon pikrisht se janë ata edhe funksionojmë. Ashtu shumë mirë funksionojmë edhe kështu i bëm 6 vjet. Definitivisht po, por para se Nori dhe Drini ti bashkohen ekipit të mëngjesit, ke punu veç me femna, bile një kohë të gjatë ke punu veç me vajza. Po. Qysh është punosh veç me vajza? Adelin, kështu të? E themi gjithmonë është lezet me punu me vajza, sepse janë shumë punëtore, janë shumë të përkushtuara në punë, edhe të përgjegjshme po ashtu, por ka edhe momente, i kanë disa teke, disa gjona, cilat, si që ta pasit ka jojkoha të bojnë edhe me qesh, kështu që në shtame na tregu ndo një moment që tash duket shumë qesharak e që dikur t'ka shkaktu stres edhe nervoz. Kur i shikojmë ndo njerë disa arkiva, tash nuk e di këtë ata ka thënë ndo një nga kolegët e mija për të më pyetur për këtë, sepse ajo e di që mu kjo shumë më... edhe ka qenë, për shembull, momenti kur kemi shënuar një nga përvjetorët e emisionit, edhe më duket ka qenë viti 3 ose i 4 kërë kemi shënuar, edhe u këthym në arkiva të shohen këto momente, për shembull, që edhe gjemës i ka nikur të upsat, edhe nuk i ka postu. Ka qenë shumë një moment, kanë qenë 4 moderatore, nuk duha t'i përmend cilat, okay. Se cila prej ture punon zët në televizion. Okay. Edhe... Na falni, le ka s'mu do një përmend. Jo, edhe mbyllja emisionit për fundimi, edhe nuk e di se pse e patën atë energji në dërmjet veti, në atë moment. Edhe tash një shtyje shin cila po e thot fjallën për fundimtare. Unë e këta nuk e kun vrejt, po kur u ktheva arkivës, e vrejta që kjo pas ka qenë pak edhe si nuk ka qenë pjesë spontanitetit. Edhe tash ti filloj të përshëndetëm. Dhe këtu jemi në fund të emisionit ton, edhe ju përshëndesim, miru pafshim në edicionin e radhës. Kjo tjetra, miru pafshim, kjo tjetra kthehet prap, jo,
këtu po e përfundojmë emisionin dhe do të shihemi nesër. E tjetra prap kthehet kjo që folje e para kthehet dhe thot ditë të mbar, kjo tjetra thot ditë e kjo përfundimi i emisionit zgjat rreth 5 minuta vetëm duke thënë se secila ditë të mbar, ditën e mirë, ditë të mbar, ditën e mirë, edhe ditë të mbar, ditë të mbar. E nuk nuk mund ta paramendoja se si është e mundur që na ka ndodhur një gjë e tillë. Kështu që kjo është një nga momentet. Ani lekë si ka mund të ndodhë? Po, po më ka ndodhur. Non-stop ndrejgjit e interkomi. A, është emisioni live. Është emisioni live. Aty në ndodhë gjithçka. Edhe, kështu të kaj ka momente tjera tani se duke folio që për në kujtohë. Për shumë, ka pasu, për shumë, një moment. E kjo është shprehia e programit më njësit, mm-hmm. se për shumë, e ke vrejtë edhe ti, unë edhe në mramje, kur kemi ndoj një punë, zë kështu, unë ju përshëndes me mirë më njës. Uh-huh. Shka këse, kemi shprehi. Edhe në përgjithësi stafi i mëngjesit përshëndit me mirë mëngjes, sepse kemi komunikimin kryesor me atë fjallë, mirë mëngjesi, të gjithë tëftuari që na vinë në studio, mirë mëngjesi me njëri tjetërin, po. Ka shumë, Madelin, tani, ka vërtit. Kujtohemi për, kjo me përshëndetje, ka qenë, kjo ditë të mbarë, ditën e mirë, ditë të mbarë, mirë u patrë, ditë të mbarë. Nuk përfundon të emisioni, se cilja duke përshëndetur, edhe më tepër, edhe më tepër. Kjo është ajo, kur ka qenë shumë vajza. Kushti përfundi me tha fjallet e fundit, edhe si arë deri të momenti i fundit? Jo, asë gjë, sepse filluan të bëheshin... të dhejmi të përseritnin te për shumë fjallet, nuk më kujtoha tani se cilja ka qenë, ajo e fundit, se pas të edhe shpica e fundit hyri, s'ka mua ato le të thonë të nditën, ditë të mbarë, ditën e mirë. E kështu, ka shumë momente në emisione direkte që na ndodhin, për shumë. Vërtit ka shumë. Nori, për shumë, larmë Nori, kur lidhet nga qyteti, për janë këto periudat kur po ka shumë qenë ndecak edhe në përshesh edhe kështu. Edhe ishte ajo një periudhë kur kishte shumë qenë ndacak, duket para disa muajve apo viti, edhe Nori duke zhvilluar intervistën me Mosafirin kështu. Edhe pyetje kështu, e tashti qeni kështu afruar aty, e tashti shkon të qeni në mikrofonin e qeni, mikrofon ku ajo të vetin, do të koncentrim, sidomos me një qenë ndacak që nuk i dije që qa do të bëhe, mund të mos dëshiroj të luaj, por mund ta sulmoj, apo, kështu që... Qëfar shoferi je, Lik? Po, Adelin, tash jemi në makinë, edhe une nuk është që nuk besoj fort në këto, besë ty të një e këto. Pa bashkësh kush mund të mendoj gjithçka, po gjithmonë mendoj. Kur jam në vetur, nuk e preferoj të flasë për gjëra që më kanë ndodhur. Se pastaj ndodhin. Kanë okay. qenë disa raste kur i kam pasur disa aksidente. Kanë qenë një rast kur kam qenë duke u kthy nga ulqini në fakt, kemi qenë unë zonja Energjivan, zonja Gjangylja dhe zonja Iqbal. Kemi pas ekspozitën atje, këto janë përfaqësuese të familjeve dhe bashkëpunëtorëve të familjeve që kanë shpëtuar hebrej gjatë luftës dytë botërore. Dhe u kthenim nga ekspozita në ulqinë dhe kemi pas një aksident të miloti. Në fakt ju përfajnë tim, pa të më kolion dikush nga prapa erdhën nga goditi. So keqë, të fa ndjenje e poshtër, të fa ndjenje e keqë, dhe godit dikush nga prapa, s'ka. Edhe kjo ka qenë një, pak më ka traumatizu, me tregu drejtën, se kur për i dëgjej tani veturat, ose kur është që e kom diko në ofër, që nuk është shumë i kujdeshëm, filloj që... Me u shmangë. Po, edhe nuk ndina mirë. Jo, të kem frikë, po, kështët. Edhe ka qenë rasti tjetër, për shambull, Adelin. Këtu kam qenë unë duke, unë e ngisja veturë. E, ka qenë rasti i fundit kërë kemi pasur, ka qenë vitin e kaluar, 2017, pra në januar, une dhe dy kolegët tanë, Betimi dhe Adleo, Adleo Hoda, kemi shku, unë nisëm e shku në skjem. Edhe unë nisëm shumë herë, ato ora 6. Edhe, unë nisëm, e këtu kemi qenë me automobilin e Betimit. Edhe unë nisëm, edhe shkum, edhe po shumë që pëmlim shumë shpejt në Brezovicë, unë nisëm Adelin. Edhe, hajtë po vazhdojmë deri në kodrën e djelit të në tetova. I keni letër njoftime, dokumentat, po. Hajtë mirë po vazhdojmë kodrën e djelit, hajtë. Umrim edhe në kodrën e djelit shumë shpejt. U bora atë para orës 8, na veqishim atje se rruga e hapon, pa trafik, më janar. Edhe më nxes, ka qene shtune. Edhe, nesa, po vazhdojmë deri në qendrën turistike në Mavrov, që është, hajtë ardhëm deri këtu përshkoj. Edhe ta mon kemi arti një pjesë ku ka qenë kështu hije, edhe nuk ka qenë shpejt. Po kishtë qenë rruga e ngrirë.
edhe fillon atë kalim betimi, betimi ka qenë duke vozit makinën. Edhe kalon atë kalim, edhe në moment rrshete, edhe patëm aty një aksident, goditje një kamion në kësi. Kur e kom pa veturën, në ka qenë thjesht e pavesushme që keni shpëtu qaq lehtë. Po. E tash, të mos kthehem tek ato momente, për shkak se natyrisht e kam ngulitur në kokë edhe shumë ka raste kur po më kujtohet. Natyrisht betimi ju shkatru vetura tani fatmirësisht. Edhe qëndron mirë edhe e ka makinën e ri shumë mirë. Edhe ajo makroesoria që më ka mbetë në kujtim është sjellja e atë dhëut në ato momente, sepse ne kur e patëm këtë goditje me në kamion, na u hapën këto airbagat, edhe në moment kështu e hupëm disi, hupëm në moment, nuk mund të them e hupëm kontrolën, për shkak se ne ishim, as nuk na ratë fikt, por në përgjithësim betëm disi si trullosur ose kështot, edhe tronditur në fakt, po. Edhe një më të mirën gjestë që e ka bërë atë dhe o dhe këtë e kam mesazh për të gjitha ata që mund të jenë në situata të tilla, qoftë lart, por që mund të jenë, është që dikush duhet të flasë më një herë. Edhe në momentin që ka folë atë dhe o, më një herë na pyeti, a jeni mirë? Edhe aty në moment erdhan veti unë se isha në tronditje. Se nuk më kujtohet ai momenti derisa e kam dëgjuar atë dhëut zërin. Edhe më ndi i hapa sytë edhe po ashtë që këto airbagat veç ishin qëfryr, edhe pas taj dullëm nga dalje prej veturës, edhe e po më ndi që qëfar aksidenti e krejtë. Kështu, ne pa asë gjë kemi shpëtu, vetëm betimi që ka qenë anën e ti, nga ka qenë edhe goditja, dorën e ka pasur pak të gërvishtur edhe kështu, po në përgjithsi pa asë gjë ne, saj përket shëndetit, apo të kishim ndë një plakë për lëndim. Po kjo është më e rëndësishme ajo që kam kuptuar në një aksident të tillë, çfarë do është që duhet të komunikosh për shkak se zëri pastaj të kthill ose mund të jetë edhe prekja, por në përgjithësi zëria e si na ka pyetë jeni mirë, u erdhëm veti edhe filluam dolëm prej makinës, i pam skijat kishin meta atje poshtë e kështu, kështu që hajt mos të themi tek to. E kështu që këto. U ka qenë një rast kur unë kam studiu në Tetov, u kthesha nga Tetova kam pas një vetur tjetër atyre, jo si kjo ka qenë një opel kursa e vogël, si student, edhe kthehesha nga Tetova, isha vetëm, edhe radio, këtu ku për dëgjoj muzik, nuk më punën te, edhe pa ta marrë një transistor të vogël, edhe dëgjoj atje, edhe në moment, unë në një transistorin, nuk e kësha lëngë këtu dikur në afer, po këtu, mund këtë karikën e që thojnë në Gjakov ku ullet aba, ne ka aba. A për një me? Po, ne ka aba, ose për shumë kur përvim vetura tre anglisë, ose këtu me plake, valanin ka aba, timonin ka aba. Pse nga aba se duhet ullet me vjetra. Aba, ullet, aba, po. Po dhe këtu, kjo karika ku ullet aba. Edhe... Une e kisha këtu transistorin, edhe të ashtu me timon në ndore krejt, edhe në moment e këmë këthu edhe kokën, une këtë zakon e këmë e si vëzic, këtu kështu e këmë zakon. Lek, për shambull nuk e preferi shumë me më tregu sa jam duke vëzit, për shansion e ty Adelin, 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 po aty se une nga ta këthej kokën, kështu që në moment, une e me transistor duke, isha duke vëzit, isha në anën e Macedonisë, kisha mbri në kufi. Edhe e kthej kokën në moment me e kthyr aty se kështu me rregullu për shkak se a di ky momenti me tranzistor si është që kur e kur e ke dorën bën mirë, kur e hek dorën prishet. Edhe unë tash me dorë e kështu e duke shiku duke rregullu, po në moment vish kur ka kërsit, diçka. Da! Dole api rrugës kretë, kështu pa ta ra, me një lugë aty, me një kanal të vogël, kështu. Ne, se s'ka qenë ajo asgjë, e thira mas ne babin në telefon, edhe babin me mdimua, tja, kretë, u babin nuk e dija sa shpet ka ardhë. Kisha atje shëqri, natyrisht, e rëthën edhe ata, kështu e përfëndoj edhe kjo. E kam unë ndodhi kështu me veture, si shumë. Edhe unë ti tregoj në njerë tjetër, se unë edhe unë kam një numër të matë ndodhive. Ledri, një prej këngëve ndoshta që më pëlqen më shumë ti të ti, unë nuk e preferoj në përgjithësi zhanrin
hip hop edhe këtu. Pikrisht për këto ai gomoj. E si është e mundur që kjo po pëlqen? Si është e mundur që po pëlqen? Po nuk e di, e ka një energji, kështu Adelin, mu se cila kong që e dëgjoj, edhe se cila kong që më pëlqen, më ndërlidhet me kujtime, me ndonjë ndodhi, të mirë ose të keqe, gjithmonë më kujton diçka. Edhe kjo kong, për shembull, në përgjithësi më kujton një periudhë romantike të kaluar, e cila nuk është më. O, se çka për në dëgjoj unë, leka po flet, leka po flet. Po jo, e kaq, e jo, që edhe pika, këto pika, këto ja nuk flet, a se pas dajte më të... Jo, veç, tani, okej, në pika të trosha, në pika të trosha. Po, në pika të trosha, ne se ka qenë një periudhë, për shembull, kur nuk kam qenë single, apo. Sa vështirë. E kjo është periudha më sa vështirë jo, ke flasësh. Po tash veç pak, po kjo këngë në fakt është ajo e cila më kujton periudhën kur nuk ishim më. E nuk është që... U harruti definitivisht, a? Po, si u harrum, kështu që nuk e di pse e gjeja vetën në këtë këngë të letrit. Po, edhe si këngë është pak më ndryshe se sa që më mësuar disa të tjera apo shumicën e letrit të dëgjoj. Kjo u harrum është e mirë, edhe ka këtë melodinë, edhe muzikën për shumë, po edhe orkestrime ka këtu me një jehon që e ka e këtu pas taj të qoj në disa kujtime. Veç kalzëm ku jetë, unë po vite ti veç kalzëm ku jetë. Po, këto janë edhe kur janë lidhjet në larkësi. E kuptuam që ka qenë në larkësi atëherë, a? Po, nuk ka qenë në Kosovë. Okej, e di që e kishë shumë siklet, flasësh për jetën të andet private, edhe në këto në të respektoj. Siklet, jo, po nuk e preferoj. Nuk e pre... Okej, po... Ajo, ato e dik. Po. Se preferon, mandej kur nuk e preferon edhe insistojnë me pyetjen di është në siklet. Po, ta shtimon. Kështu që nuk po du me të bo mundi në siklet. Pe përfundojmë këtu, kryesorja unë e kuptova pse të pëlqen koha nga Letri të Haru. Sepse se kom dit. Realisht nuk e kom dit. Lek, krejt në fund bisedës po ndalna pak edhe tek ekspozita personale që e pate vetëm pak ditë më parë. Po. Kështu që të flasim pak për e di që është një proces i punës i cilit ka përcjell që një kohë gjatë, por ky proces i punës po vazhdon edhe më tutje. Po, faleminderit Adelin. Kështot, natyrisht, çështja e shpëtimit të hebrejve të shqiptarët për mua është ndoshta ajo me të cilën jam më së tepër me imi shkruar. Edhe i takoj, natyrisht, jam pasardhës i një nga shpëtimtarëve të hebrejve, por edhe duhet ditur që ka shpëtimtarë gjithandej nëpër Kosovë dhe pasardhës të tyre. Kështu që kur flas për këtë, ndjej shumë krenari edhe e ndjej për obligim që të flas edhe të punoj për këtë. Për shkak se është një trashëgimi e mbetur nga të parët tonë, për të cilën edhe krenohemi. Se është një vepër unike që ka ndodhur në botë, edhe e tregon më së miri identitetin edhe fisnikrinë shqiptare, edhe atë se kush jemi, pavarësisht budallallëqeve që i kemi në ditët e sotme apo se si jemi të ngarkuar apo të bombarduar me ngjarje që në ndodhim, por kjo është një nga ato më të mira, për shkak se një popull si ne, një popull i vogël, është orientuar në anën e duhur, saj përket shpëtimit të jetës. E dim të gjithë se si ka qenë emancipimi shoqëror atyre, edhe sa ka po, sa mund të kenë qenë intelektual krahasuar me sot, po mendoj, edhe, por këndvështrimi i duhur, pra që është më rëndësi të shpëtohet jeta, kjo është ajo për të cilën ne duhet të ndihemi krenar. Kështu që edhe për mua kjo është një gjë e cila më bën shumë krenar, edhe është e pa diskutueshme që mundohem ta promovoj edhe ta ruaj me çdo kusht. Nga të themi keq interpretime, keq përdorime, kështu që si pjesë e kësaj, sepse unë bashkë me që i përmenda edhe më herët, bashkë me zënë Gjangyle, në përgjithësi kemi bërë hulumtime edhe kështu. Dhe jam familje që kanë shpëtuar hebrej. Edhe mundohem që këto argumente edhe të gjitha këto që i zbulojmë, ti
publikojmë në mënyrë që jo vetëm të të kujtohen, por edhe të dihen edhe për gjeneratat e radhës. Për shkak se është një gjë që duhet të ndodhë. E kështu, kështu që ekspozitën e kam përgatitur. Në fakt, jo, ekspozita të cilën e pata sot një javë, pra me një qershor, është e natyrës pak tjetër. Por, për shkak se kjo tregon më tepër edhe marrëdhënien, gjithmonë e them, pavarësisht si mund të jenë rrethanat politike apo qëndrimet e politikave ditore, për shembull, me rëndësi janë marrëdhënie ndërmjet njerëzve. Për shembull, siç ka ndodhur shpëtimi i hebrejve gjatë luftës së vitit 99, ka qenë organizuar një kamp fuqor i ushtrisë izraelite në kampin Stankovec, i cili ka trajtuar të plagosurit edhe refugjatët që vinin të sëmurë edhe me shumë probleme, sepse natyrisht ata vinin nga gjitha jo ngjarje tragjike, nga ajo tragjedi e madhe e popullit tonë në Blace, kur u mbyll kufini, ndërkohë që deportoheshin edhe iknin nga dhuna, edhe në Blace blokoheshin sepse kufiri i mbyllur, edhe pastaj kur filluan të vinë në kampe, ata veç kishin probleme, pa, edhe bile edhe pa Blace, po nga zonat e luftës ne iknim. E ishte organizuar kjo kamp, por përveç kësaj, një mbrëmje bamirëse ishte organizuar në Izrael, për të cilën ne nuk e kemi dëgjuar më parë, bile edhe unë që mund të kem në një formë, në mjaftë komunikime edhe me ata, të theme, nga popullin nga Izraeli ose kështot, po personalitetet të ndryshme, por nuk kam dëgjuar, edhe së fundmi kam dëgjuar, edhe unë me thashë që kjo duhet të dje, duhet të kujtohet, përshkak se duhet ditur që nuk është që është haruar prej tyre vepra e shpëtimit e hebrejve. Ata disi kanë kthyer këtë. Kështu që unë mendoj, edhe nuk mendoj që kjo duhet të jetë një kapitull tani shpëtimi dhe tani këta e kanë bërë këtë gjatë luftës tek ne, edhe këtu let përfundoj. Jo, kjo është një marrëdhënie e cila ka qenë edhe vazhdon të jetë. Për shembull, edhe unë sot kam shumë komunikime si më pas ardhës të familjarëve të cilët kanë shpëtuar në familjen tonë, apo në përgjithësi personalitetet e tjera. Kështu që, kjo ka qenë edhe ekspozita, është faqur edhe filmi dokumentar, që ishë faq këto imazhe pra ta sajnë brëmje, ta ti koncerti Bamirës, përfshirë edhe ku këndën në Shqip, një këngëtare e njohur izraelite, Dori Truveni, e këtu është edhe e ndërlidhja i momenti kësh për mua, që me njëherë është natyrisht rënqethëm kur e mendoj, është se pikrisht babai i kësaj këngëtare së njohur në Izrael, Dori Truveni, ka qenë i shpëtuar gjatë luftës së dytë në Shqipëri. Që kjo e tregon se si pasardhësja e tij, i cili ka mbjetuar në Shqipëri, kontribon që të ndihmohen pasardhësit e pra të popullit dhe jo domosdo të babait të saj, por të popullit të cilët janë tani në atë gjendje të vështirë. Në faktikisht edhe ne që ishim në rreziku në shfarosjes. Edhe kështu, kështu që kjo është një gjë për të cilën më pëlqen shumë të flasë edhe shumë të angazhohem edhe e bëj me shumë qef, natyrisht, sepse është e jona, mund të jetë edhe si trashëgimi familjare, por në pozicion e shokët edhe në nivelin e kombit, shkak se një komb që ja jep botës një nën Teres, nuk ka se si tjetë ndryshme përveç se edhe ti shpëtoj hebrejt. Unë e shok shtot, kështu që jemi fisnik edhe në momentet kjo që, për shambull Adelin, nuk është vetëm që e kemi bërë vetëm e të huaj, të mos harojmë, që nuk bën asesi të harohet, të themi bashkombasit tonë, që janë në Shqipëri dhe në Maqedoni, si kanë hapur ata dyrt për neve në vitin 99, e tani për qësë. Si kanë hapur dyrt ata për neve, Adelin është e pa diskutushme, për shambull një familje në Kukës e dim të gjithë, sepse edhe tani në për autostradë, po e shohim në qëfar gjendje ekonomike janë dhe duhet të kenë qenë edhe atëhere, kur ka qenë edhe më e vështirë, në ato kushte, ata kanë pasur rastin, për shambull një familje që ka jetuar në gjendje të mjerushme, po fisnikria dhe bujaria shqiptare, ka bë, dhe ajo familje ka pranuar të themin do shtanë më shumë se 30 refugjat nga Kosova. Në atë mjerim, e po ku e kemi, një co bo këtë do të andojmë për gjysëm, sepse keni ikur edhe duhet ju mbrojme t'ju shpëtëm. Shqo që kjo me ndojo e tregon fisnikrin edhe bujarin e shqiptarve, pavarësisht që e thash, pavarësisht
ngjarjeve me të cilat nganjëherë ngarkohemi. Sigurisht është një punë që është për të vlerësuar pavarësisht gjithasaj me të cilën ngarkohemi, edhe se kam thënë, s'ta kam thonë asnjëherë personalisht dhe për shfryzoj rastin tashmë të thënë që është për të vlerësuar gjithë ky njerëzillëk që e ki brenda vetës. Faleminderit Adeline, po kjo është ajo që në fund të fundit janë raportet ndërmjet nesh apo sigurisht, në një shoqëri të tillë me zhvillime të tilla. Jo vetëm për këtë projektin e fundit, po flas për në përgjithësi. Të karakterizojmë po kë njerëzillëk për gjitha gjonat, pavarësisht aty në që jo, nuk kam ku. Na tje veçant lek që ishe pjesë nga asit sot, edhe ne i takohemi në këtë vë. Po, faleminderit shumë për ftesën, unë kënaqa shumë. Edhe në vërtet u kënaqa shumë. Në fakt nuk është hera e parë edhe që kemi udhëtuar bashkë, madje edhe ti kur ke qenë që ke vëzitur automobilin, po... Po sigurisht nuk kemi bisedu ka gjatë, jo. Sepse kemi pas edhe personat të tjerë të cilët në një formë ose tjetër në kandëri. Që kemi... Leka kam qenë, kam qenë në mësu. Nuk e di. Lek, falënderit shumë. Ne bashkë do takuemi javën e ardhshme, falënderit që na keni ndjekur edhe këtë javë. Miru pafshim. Ky emision mundësohet nga Porsche Kosova.